Një Summer Fest që ndezi Kuçovën. Mbrëmjen e 14 gushtit, parku i gjelbëruar dhe rekreativ i qytetit u kthye në një skenë të madhe feste ku qytetarë të shumtë të mblodhen për të shijuar muzikën, këngën dhe vallen. Të rinj e të reja, fëmijë, familje, emigrantë të rikthyer në vendlindje, por edhe qytetarë të ardhur nga Berati, Dimali dhe zonat përreth, mbushën sheshin duke krijuar një atmosferë të veçantë. I ftuari i kësaj nate ishte këngëtari Kristi Lama, i cili solli repertorin e tij me këngë popullore. Zëri i tij të ritme tradicionale i dha jetë kësaj mbrëmje ndërsa publiku këndoi dhe kërceu së bashku. Në këtë Summer Fest, sheshi i Kuçovës bashkoi breza dhe njerëz që pavarësisht largësisë ruajnë të fortë lidhjen me vendlindjen. Ishin aty për kuçovarët, emigrantët e kthyer për pushime, të rinj dhe fëmijët, të gjithë në një festë të përbashkët. Aktiviteti u zhvillua në kujdesin e Bashkisë Kuçovë, kryetarit Krishnik Hajdari dhe drejtorisë së kulturës dhe rinisë, me synimi për t'i dhënë qytetit një mbrëmje të mbushur me muzikë, traditë dhe argëtim. Këngë, valle dhe duar trokitje shoqëruan mbrëmjen deri në orët e vona. Një natë nxehtë gushti, por që u freskua nga muzika dhe hareja. Një Summer Fest që bashkoi zemrat e kuçovarëve dhe solli në qytet atmosferën e festës. Kuçova këndoi, kërceu dhe festoi, duke dëshmuar edhe një herë dashurinë për vendlindjen dhe traditat.